Jos dalje këto porosi dhe këshilla panohen në mënyrën e mirë prej muslimanëve të sotit. Jos dalje musliman këta këshilla dhe porosi i marrin me kujdes të veçantë, me vëmendje të veçantë dhe mundohen të zbatojnë ato në jetën e tyre të përditshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për t'ia treguar se si duhet cilët njeriu në dunjë kun fi dunya ka annaka gharib aw abir as-sabil. Në dunjë jeto si gurbetçar dhe si kalimtar i rastit. Shtu jeton në dunjë. Mos mendo se kimë vetë për gjithmonë. Jeton pak dhe kthehesh në vendindjen tënde. Cila është vendbanimi kryesor i njerëzit? A dini cili është vendbanimi i parë i njerëzit? Baba jon i parë njeri, Ademi alayhi salam, ku e kishte vendin e parë? Sigurisht që keni ndëgjuar prej hoxhallarëve dhe keni dëgjuar ajetet dhe sqarimet se Ademin alayhi salam kur e krijoi Allahu dhul xhelal e vendosi të jeton dhe të banon në xhennet. Edhe ai ishte vendbanimi i parë i njerëzit. Mirë po atëherë kur njeriu, kur baba jon e bëri gabimin dhe ra në ndikimin e vezveseve të shejtanit, e nxori Allahu Ademin a.s. nga xheneti dhe zbritin dynja dhe u bë dynjaja vendbanimi jon i dytë. Ashtu sikur se na që kemi arë për vendeve dhe viseve tona, vendbanimi i parë ka qenë vendlindjet e tona. I kemi braktis ato dhe kemi ardhë në këto vendet e gurbetit dhe kemi bo vendbanimet tona. Mire po njeriu nuk duhet haran se aty e ka fillimin dhe aty do të ketë mbarimin e përjetëshëm. Dhe se kretë kjo jetë për 60 viteve, 70 viteve, 80 viteve, 90 apo 100, kanë fundin e vetë dhe pas të fundi do të kthehesh aty. Mire po, dilema dhe brenga dhe mërzia është ku të kthehemi aty, a thuvall do të jemi prej banorëve të xhenetit apo Zoti më së boft do të jemi prej banorëve të xhehenemit. E për mos mendoj e dyta, për mos mendoj kjo frikë, për mos mendoj ky pikëllim dhe kjo mërzi, ne kemi për detyrë që sa jemi gjallë, sa jemi këtë dynjë, të pajisemi, të marim me veti nozull, të marim me veti zahira. Për ku? Për jetën pas vdekjes. Andaj Allahu dhul xhelal u thot njerëzve dhe besimtarve: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Merrni me vete zahira. Në udhëtimin tuaj të gjatë, ke dalë në dynjë dhe ke nisë me udhëtu. Çdo ditë që e kalon i afrohesh fundit. Çdo ditë që ik ka shku një pjesë, ka met edhe pak për mu taku me Allahun dhul xhelal dhe me dal kafshi Allahut dhe me dhën llogari për të gjitha punë që i ke vënë. E nëse ke mjell hajr, nëse ke mjell të mira, ke me korë hajr dhe ke me korë të mira. Nëse ke mjell sherr, ke mjell bërlok, ke mjell këshia, këshia ke me korë. Andaj është udhëtimi i gjatë. Sa më i gjatë që është udhëtimi, aq më shumë zahire do të më pas me vete. Aq më tepër përgatitje do të më pas me vete. Kur vjen njeriu prej Shkupit në Zvicër, një çantë me tesha e merr me vete, një kufer. Po më shkuë në Haxh i merr dy kufera apo tre. Po më shkuë në Amerikë apo në Australi, katër apo pesë, pse sa më larg që është udhëtimi, aq ma shumë tesha merë me vete për me të mjaftu për udhëtimin e gjatë. Edhe udhëtimi jo të Allahut është shumë i gjatë, edhe është shumë i rëndësishëm, edhe është vendimtar. Edhe për këti udhëtimit dhe formës cilin të kemi udhëtu ti, ka me qenë edhe ratëlëku dhe pushimi jo të stacionin e fundit. Andaj, kon fi dunja ke enne ke gariba o abiris sebil, në dunja jeto si gurbeqarin gurbetin e vetë
dhe si kalimtari i rasit i cili nuk mundohet në udhën e vetë ku ndalet me pushu nuk mundohet aty me ndërtu palat aty me ndërtu vill aty me ndërtu shtëpit madhe nuk ndalet andaj këtë e vërteton dhe e sharon edhe njëre për nga meri sallallahu aleyhi vësallem kur thot ma ana fi dunja illa kerakibin istadhalla tahta shajaratin thumma madha shembullim në këtë dunja ose shembulli një udhëtarit i cili ka nis udhën ku e ka po një hije është nalt me pushu e pastaj pasi ka shfizu pushimin ka vazhdu udhëtimin e vetë edhe kjo ndodh me ju të nderuar xhamat kur shkoni në vendinjë dhe kur ktheheni me kerët dhe automjetet e juaja udhëtimi është i gjatë ndaleni me një pompë të benzinit për të marrë benzin për të bletën i langë dhe për të pushu mirë për nuk metesh ati një dit e dy dit e pes dit rend gjysëm ore, një orë maksimum dy orë edhe vazhdojmë pse se je njës në rrug je njës me mri dikon e në këtë dynja nuk kemi arë për me mend këtë dynja të ndërruar vëllazër as një s'ka mend në dynja për gjithmon as një s'ka jetu pa vdek në dynja andaj po të kështë mbetur pa fund dikush dynja do të kishin mbet për nga mërët për dhe ata kanë vdek po të kështë mbet dikush pa fund dynja do të meqin faraon për dhe ata kanë vdek po të mbet ke dikush pa fund në dynja do të mbetëshin mbretrit e fort për andort e mdhej për edhe ato kanë vdek po të mbetë këtë dikush për gjithmonë dë njo do të mbetëshin pasanik të mdhej miliarderat, multimiliarderat për edhe ata kanë vdek dhe për vdesin andaj kullu men alejha than o jebka vajhu rabbike dhul gjelali wal ikram qka kam biftyrën e tokës kam u shkatru kam e mbetë veç Allahu dhul gjelal andaj gjëkush që ka fillimin e vetë ka edhe mbarimin e vetë edhe kjo dynja ashtu si e ka fillimin ka me pas edhe mbarimin ashtu edhe na njerëzit ashtu si e kina pas fillimin kina me pas edhe mbarimin veç Allahu dhul gjelal është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim të gjithë krijesa tjera kanë fillim edhe mbarim andaj mosu mashtro në këtë hije që e nalë me pushu me metë për gjithmonë të mu vanu shumë se çdo vanesë që e bën në këtë hije çdo argëtim dhe dëfrim që e bën në këtë hije çdo largim prej qëllimit dhe udhëtimit tanë që e bën në këtë hije dëvanon prej mëri arritjes tek Allahu dhul gjelal andaj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka motivu i ka stimulu i ka inkuraju i ka nxit dhe i ka trimru njerëzit me bo veprat mira e ka thonë badiru bil amadis salihat nëzitoni vraponi ngutoni në veprat mira për vjen i krat mëselen mazdore shansën që të vjen shansën që të ka ardhë me imrin tanë që të ka thonë Allahu dhul gjelal për mi kuptu ma mirë të këshila dhe porosi shpeshere po duhet mi përkthy në gjuhën e biznesit dhe ekonomis pëse na atë shumë jemi materializu dhe atë shumë kanë peshë dhe rëndësi pare dhe dynjaja sa që muhabetet e ahiretit ka herë si marim vesht e ka nevoj mi përkthy me gjuhën e biznesit dhe ekonomis për mi kuptu ma mirë nëzitoni në vetat mira kuptimin në gjuhën bashkohore e ka kur të vjere një shansë për një pun të vogël me fitim të madhë mos e këthe shpinën për nëzito vrapo dhe mere sa e shansë do shta më nuk të vjen për sëri nëse të vjen një shansë për një trekti me pak pun, pak investim me shumë fitim mere, rihazër mos e len mazdore se si të shkoje më nuk këthehet edhe kjo se si li babja thot gjallit vetë këtë këshilë këtë porosik, shire gjallit jem birë jem gjeni pun të mirë me një platë madhe me një rokë të madhe pse jeta e vështirë s'po na dalin parët edhe kur e shef gjallin të nejtë na për kafe e mërë natën dhe të gjalljem të nejtë na për kafe s'jetohet të nejtë na për kafe s'bohet shpia të nejtë na për kafe së mblen kërtë mirë të nejtë na për kafe së në ban pun të hejrit së mblen pasoni që shto qdo prindja thot porosin të gjallit vet si kur se kjo porosin p
për dynja, për pasuri, për shtëpi, për mal, ma e madhe dhe ma e mirë se kjo, është porosia që ne ka dhonë për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, ku ka thonë, badiru bil amali salihat, nditoni në punë të mira, vraponi në punë të mira, se nuk i dihet ymrit, nuk i dihet kur të vjen ejeli, nuk të dihet kur të vjen fundi, e do të shkojmë te Allahu dhul gjelal, e çka do të marim me veti, çka do të kemë me veti kur shkojmë te Allahu dhul gjelal. Nëse dikush që ka ardhur në gurbet, ka punu 10 vjet, 15, 20, 30 vjet, edhe s'ka mujt me ndreq asë një shpi atje, s'ka mujt me ble asë një trov atje, s'ka mujt me bo asë një pun atje, shka i thejmi në ati? Shka i thejmi në ati? A i thejmi i zoti? A i thejmi i menqëm? A i thejmi i aft? A i thejmi i mirë? Shka i thejmi në ati? Mare i koft, jazëk i koft, 30 vjet në gurbet asë një dinar se ka qute shpija, 30 vjet në gurbet një shpit një kasohë se nevoni, 30 vjet në gurbet një tokë se ne bleti, 30 vjet në gurbet një banesë se ne bleti, kështu thejmi na gjithë. E shka kanë me na thonë neve me laqet, ku shkojmë të Allahu dhul gjelal, për kësaj dynjaje, kanë me na thonë mare ju koft, 60 vjet ki jetu, 70 vjet ki jetu, 80 vjet ki jetu, e prap me kurxhon ke ardhë, prap me dun xhepa ke ardhë, prap kur gjon s'ke marrë me veti, marrë të koftë. Jazëk të koftë. Turp i madhë. Mendjeleci e madhe. Gabim katastrofal. Me shku të Allahu dhul gjelal pas një ymrit 60 veçar, e 70 veçar, e 80 veçar, me shku të Allahu dhul gjelal zero. Me shku të Allahu dhul gjelal i falimentum. Me shku të Allahu dhul gjelal pas një dinar. A nuk është kjo marja ma e madhe? A nuk është turpi ma i madhe? A nuk është mendjeletësia ma e madhe? Subhanallah. Krejt të këshila dhe porosi i kemi parasysh, i ndëgjojmë dhe i shohim. Mirë po, ja që na mashtron shejtani, na mashtron jetë e dynjas, mashtrimet e ndryshmet e kësaj dynjas, vesën po ja thejmë kamën shejtanit, vesën po e vendosim me u pendu sinqerisht të Allahu dhe me ndryshu formën e jetës tonë. Badiru bil amali salihat, pse para se të vinë fitnet dhe të lashet, fitnen kët kata i lejli l-mudhlim, fitnet të lashet të razirat që në vinë si kurse ersira e natës një pas një. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, dhe ndodhë që në sabah qëhet njeriu si besimtar, si musliman, e se ze akshomi si besimtar, si musliman. A nuk ndodhë kjo të ndëruar vëllezër me popullin tonë sot, i cili është larg fesë Allahut, i cili është larg Kur'anit fisnik, larg sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, larg mësimeve të islamit, larg xhamive? A nuk ndodhë që sa e sa fëmijë, sa e sa bi, sa e sa djemë dhe vajza tona në këtë vend, që me origjin, kanë origjin islame, babë dhe nanë musliman, gjysh dhe gjyshe të devoqëm haqilerë dhe musliman, mirë pa ata nuk e din derën e gjamis, ata nuk din fjarën Allah me e thonë, ata nuk din me thonë, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, të zhytur, të fundosur, të futur derin fyt në gjunaat e ndryshme. A nuk pëndodhin këto gjona? Andaj ndodhë që ti vjen prej vendit tanë si musliman, e rinë dhe qëndronë në mesin e jo muslimanve dhe bije në ndikimin e kulturës, mësimeve dhe mendimeve të tyre, edhe kthesh në vendindjen tënde i gjveshur nga besimi, nga imani, nga dini, dhe bësh jo besimtar. Edhe kundër ta, jumë si regjullu mu'mina vë jusbihu kafira, dhe ndodhë që në akshami në grysë njëriu e zen akshami bjerë e këhin natën si besimtar e se që e sabaj si besimtar, se në për kafe, në për diskoteka, në për kazino, në për loj shërësh dhe fesadesh
edhe sa boje se qëtë si musliman, si besimtar. Ande para se me ndohë këto të razira, këto të lashe, këto fitne, fitne në din, të lashe në fej, jonë dë një, na duhet me qëtë sytë, edhe të gjithë duhet mobilizohemi, dhe gjithë duhet të themi një fjarë të mirë, gjithë të japim një këshilë dhe një vërejtje, mos qëndrejmë indiferent, mos themi se filoni, është gjali filonit, musëm interesant, qka të dojele të voje, për veti e ka, është fakt, saj, vetë ka me dhonë logari për atë që ka bo aj, është fakt se është gjali filonit, nuk është i juti, mirë dhe po, nëse sot ka trokit një keqen këjshi, pritë nëse se ka me trokit në derën tane, në shpinë tane, nuk shkon largë, andaj për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, për mi amësu muslimanve se ata nuk duhet me qëndru indiferent, ndaj devijimeve, degenerimeve, prishjes së moralit, nderit, dinit dhe imanit të bijve dhe bijave tona, të popullit ton, e ka tregu një shembull që është shumë interesant, edhe kush e ka parasysh këtë shembull, do të ketë qartë rolin e vetë, ka shi familjes e vetë, rolin e vetë ka shi popullit e vetë, rolin e vetë ka shi fisit e vetë, rolin e vetë ka shi katunit vetë, rolin e vetë ka shi qytetit vetë, rolin e vetë ka shi gjematit vetë. Shembulli i atyre që urdhnojnë të mirë dhe ndarën nga keqa dhe atyre që nuk e bëjnë këtë gjanë, o shembulli një popullit, i një grumbullit e njerëzve, që kanë hypë më një anije, anijet e mdha, sigurisht që i keni pa, janë shumë kate mrena në barku në anijes, dhe shumë kate mbi shpinë të anijes. Edhe thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, këta janë ta që janë në barku në anijes, mrena, kur kanë nevoj për ujë, hypin për shkallë nartë, e gjujnë kovën deti, edhe marin ujë dhe zbresin poshtë. Njëherë, dyherë, treherë, thajnë pastaj, ej, hajtëve, ta bëjmë një birë të poshtë, se najna ma afër ujë se me hip shkallëve nartë, njëherë, dyherë, i bezdisëm, i mërzitëm ata që janë nartë, i lëdhëm, po edhe vetë u lëdhëm, hip zbrit, na këtyna ma afër ujët, një drasë na donë për ujët, ta bëjmë një birë këtëne, e të marim ujë për poshtë, mës hipim e mës zbritin nartë edhe poshtë, e të i mërzitim ata edhe të lodhim i vetë. Shikoni, kështu me ndu në ata, tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, me konë që këta që janë nalt, i longë këta që janë poshë me bo këtë birë, me bo këtë vrim, do shkatrohen edhe ata që janë nalt, edhe këta që janë poshtë. I ndëruar i gjemat, të ndëruar vlezër, ju që keni ardhë me falë gjumon, që kjo pa dyshim dëshmon se keni iman, e do një gjamin dhe do një të mirën, mire po, nëse rini indiferent dhe asaj që ndohë në shtëpijat e juaja, nëse rini indiferent dhe asaj që ndohë me fmit e juaj, kjo dhe me thonë se ju po lejoni ata me bo bira në anijen ku ju uthtoni me te. Ju po lejoni me bo vrima, ato vrima fatkesisht po bohen për dit, me kon një vrim, i shkon let, e kishim shel, e kishim shpëtu, ama këto vrima po bojnë shpesh edhe po bojnë vazhdimisht. Këto vrima në këtë anijen ton i njajnë atyre vrimave të gjathit Zviceran. Edhe paramendoni, nëse një vrim hapet, a ka mundësi me shpëtu anija? A paramendoni se nëse një ani ka shumë vrima, si ka mundësi me shpëtu? E dikush ka me thonë, gajle ati që ka dojre dvoje, s'ka na konë bashkë qashtu, s'ka na bashkë qashtu, s'ka dojle dvoje, se kjo ani, jetën dynja, jetën shoqëri, jetën një popull, është jetë e përbashkët me një ani, s'mundësh me thonë, s'ka dojle dvoje, se aj për e bëndomin, këtë për digjesh, për nga meri sallallahu aleyhi wasallam një ditë, i shashtrisun, i mërzitun, tha, wejlun lil arabi min shërrin ka diktërëb, vaj për arabët, vaj për njëzit nga e keqa që ka afru. Unë gëtë Aisha radiallahu anha dhe tha, ja Rasulallah, e kuptoj të rishtimin dhe shesimin e madhë që kishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Tha, anuhdiku wa fina salihun,
Sa a do të na shkatërron Allahu edhe pse në mesin ton ka burra të mirë. Edhe pse në mesin ton ka haxhiler. Edhe pse në mesin ton ka haxhallah. Edhe pse në mesin ton ka xhamat. Edhe pse në mesin ton ka që falen. A do të na shkatërron Allahu edhe pse ka kësi njerëz të mirë? Fa na'am idha kathura al-khabath. Fa po ka më shkatërru Allahu ata njerëz kur shtohet dhe të sundon e keqja, dhe të bëhet më shumë e keqja. Pra sebeb, që se cili për neve, duhet me thonë një fjallë të mirë, duhet me thonë një këshilë të mirë, duhet me thonë një porosi të mirë, mës me leju e mu shtu e keqa, dhe mës mu leju mu shtu vrimat në anije, se kur të hynë anije, që fundoset e gjytë në detë, të gjithve kamen amor me vete. Andaj, në këtë drejtim, pa i pas këmi dy obligime kryesore, e para, ta shtojmë imanin ton dhe të shtojmë veprat e mira për vete dhe e dyta këtë mirë, këtë mirësi, këtë hajr, këtë bereqet që na ka dhënë Allahu, ta ndajmë me të tjerët. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'i khisal. S'kan mi lëviz kont njeriu ditën e kiametit. Do të ringjallesh, do të dash pëdheut. Do të qëndrosh në kam. Fi jomin kane mi gëdaru u khamsi në elfe sene, në ditën që ka me pas vlerën e 50.000 viteve në kam kime net, djelin një plan për mi kry, nuk levizin kam, që ati kime met, që ati kime qëndru. Sot, shkon edhe qëndron në sportelt, në rënd prit rënd para sportelit, edhe lodhësh, edhe mërzitësh, pa më ndohë 50.000 vjetë, edhe këto kam nuk lëvizin deri sa nuk jep gjeva për 4 pyetje an umri fima athna, për umrin si e ke harxhu. Allah ta ka dhënë begati, ke jetu 20 vjet, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, si ke jetu. Kjo është begati, mirësi ta ka dhënë Allah në disponim si e ke kalu. Pastaj u an shababihi fima abla, rinin tonë si e ke harxhu. Hajde tash plak s'po munësh, dhomin komt, dhe midisi, snin, nuk shef mirë. E kuptoj se s'munësh me bo shumë pun të mlojat mira. Po ti që i ri, ti që i ri, ti që ka e të bo në rinin tënde, ti nështë ajo vepër që munësh me thonë, unë e ku mbo më mburë me te. A fakultetin e ki kry? A namazin kujdeset që për te? A pre haramit largohesh? A ke bo një biznes të sukseshëm halal? A ke respektu nam dhe bab? Qfar pun të madhe të mirë ke bo të njëtën tonë? Me qka ti munësh më mbur? A pse nejnë kafe gjithnatëna? A pse gjdo vikend e kalon të lutë futbola? A pse gjdo javë shetit këtu edhe atea? A ta më pun që gjdo kush mund mi bo? Të rëgëmi pun të mroja, dinin tanë e ke rujtë. Shkollimin tanë a ke vazhdu. Sjellën tone a e ke pas. Që këto janë punë të mdoja që ti si ri mund është mëmbur me to. Dinë dhe imanin me pas, shkollën dhe arsimimin me pas, tërbijen dhe akhlakin me pas. Të rritë me që si gjana mundi me ardhë, edhe mu lavdru para pleqve, edhe mu lavdru para hoxalarve, edhe mu lavdru para popullit tonë. Me gjana tjera më zvini, më sajdi se këtë janë punë tjera. Skanë pesh, asë rënsi, asë vlerë, asë dunja, asë në kjerë kur dalin para Allahut. Uan malihi min ejnë e këtëse bëhu fima e në faka. Dhe për pasurin, ki me dhonë logari, ku e ke fitu dhe si e ke hargju? Si e ke fitu dhe si e ke hargju? E ke fitu me djerës? E ke fitu me halal? E ke fitu me mund? Edhe ku e ke hargju? E ke hargju në halal? E ke hargju për të ngritë fjallë në Allahut? Për të forcu gjamin? Për të forcu kherin dhe të mirën? E kështu më ratë. Dhe e fundit, uan ilmihi ma dha amila bihi për dijen. E kini ndëgju nasihatin? E kini dëgju dersin, kini lezu një libër, qa ke bo pas taj ti? A ke arë në gjami, e kini dëgju nasihatin, edhe ala pa dalë pi gjami e harove? Si ndodhë kjo punë? Kër shkon punë sefte, më një vend punës, vjen shefi dhe të të qire. Puna jote është një, dytë, e këta, këta, se se një majmen, ta marë një fletore të shënëj. E para, e dytë, pse, se si mësi përmbash regullave të punës, për zembi punë e shefi drejtori.
E ti ki nevoj për punë, ki nevoj për pare. E munohë shënimet mi marë maksimalisht se edhe i përmbash strikt. Kush vjen gjami me fletore dhe me lapsë mi marë shënimet e mi shënue e kush kërët i shpia mi kujtu. A na vim veç radi reta në gjamia? Apo vim e marë mësim dhe porosi, këshila dhe mesaje të cilat kanë me hynë zemrën ton dhe pastaj kanë u bo realitet një jetën ton dhe kush kërëm të shpia me thirë gruën, me thirë qikën, me thirë gjarin e vlatë të mi, familje jeme. Kjo është mesazhi dhe porosia e kësaj javës të cilën na e dha dhe na e ndau hoxha në xhami. Zoti ju shpërbleft për sabrin dhe durimin, Zoti ju paguft me të mira çdo hap për hajër që e bëni. Zoti ju dhashë hajër dhe bereqet në jetën tuaj individuale dhe kolektive. Zoti ju shpërbleft me të mira. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil